Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Përse të pikëllohesh? Kur ti e ke ilaçin prej 6 llojesh. Autori i librit Rrugdalja pas vështirësisë përshkruan tregimin e një gjykatësi që u sprovua me një fatkeqësi. Një ditë hyn tek ai vëllezërit dhe shokët e tij duke ngushëlluar. Ai u tha: "Unë kam bërë një ilaç që përmban 6 elemente." E pyetën: "Cilat janë?" U përgjigj: "I pari, bindja në Allahun e madhëruar. I dyti, bindja se çdo caktim do të ndodhë. I treti, durimi është më i vlefshmi që përdorin të sprovuarit. I katërti, nëse s'bëj durim unë, çfarë do të bëj? Pse pra ta ndihmoj frikën të hyj brenda meje?" I pesti, "Ndoshta do të kisha qenë më keq se sa jam." I gjashti, "Për një orë në tjetrën, ka shumë rrugdalje e shpëtim. Mos u pikëllo, nëse u dëmtove, u qortove, u përbuze, apo t'u bë pa drejtësi." Ibn Tejmije thot: "Besimtari i vërtet nuk kërkon nga të res, nuk fajson të tjerët pa shkak, e as kërkon hakmarje." Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Për më tepër, klikoni në video tona të reja.